Shkojnë prapë tek prodhuesi. Na shpjegoj pak përgjegjësia e zgjeruar e prodhuesit dhe kjo është ajo që i mungon legjislacionit shqiptar. Po nuk funksionon si prodhuesi prandaj e thash. Të marrë përsipër që të gjithë këto produktet e tij, amballazhet ti kthehen. Pra, do të siguroj gjithë zinxhirin. Gerit mund ti kthesh atë marrësh para? Ktu jo. A pra, se jo, thash nëse do funksiononte gjithë zinxhiri, se jashtë e di. Do të hiqej edhe ky kompleks, sepse njerëzit thonë, "Ma, çajun shkaj tani të marr 200 lekë të vjetra në market." Një shishe, nga të qenj që të bëhet. Mendon që s'do funksionon të këtu? Po të bëhet? Mund të funksionon të deri diku, jo në mas, pa tjetër, por tek një pjesë e ullët, e nivellit ullët të jetesës shëqëris, pra me të ardhurat të ullëta, ose tek moshat e treta, mund të funksionon të deri diku. Mund të ketë njerës që thonë, se ta qoj. Të rrimë të një për 2-300 lekë të vjetra, ta këthe edhe njerë. Ndërkohë që është çështje kulture, çështje mjedisi, çështje edhe të ardhur është fund fundit. Patjetër. Kështu që kjo nuk funksionon dhe ne nuk na funksionon edhe kjo historia e qeseve dhe pjesa e ndërgjegjësimit. Ne nuk shkojmë me qesen marke. Thashë, okay. Është shumë pak njerëz. Tek qesja është tek qesja ndoshta është kjo, por për shembull, un po marr rastin personal. Në rastin personal un atë qesen e përdor edhe për koshin e plerave. Absolutisht. Domethënë ti e fut në përdorim në shtëpinë tënde. Nuk e di nëse kjo gjëja për shkak të ndodhur. Po sa qesa mund të marrësh në